Kontoja, ose do toja, se gjitha ta, se gjitha që protestuan këtu sot, edhe dhe opozitën, sepse nuk e bëjmë për familjet tona, nuk e bëjmë vetëm për veten tonë, por e bëjmë për gjithë qytetarët e tij. Në votimin e zonës ku jemi këtu, në votimin e rrugës, kemi një zonë që quhet edhe për para vitit 90 Habari i Shqipërisë, që është Lusha, Digjaka, Rrogozhina apo Kavaje, të cilat që është një zonë rusore dhe integrale. Tash të gjithë e di që tash shqiptarë, dhe që gjithë opinionin bardh kombëtar që fondet e AZB-s, fondet e policisë, fondet e bllokimit nuk shkojnë tek vektorët, nuk shkojnë tek buqi, por shkojnë tek ato të cilët i kërkojnë dhe që i vjedhin. Ishin 1.5 milion euro të cilët do duhesh të shpërthoshin për fermerët shqiptarë për vitin 2024. Gjë që nuk do të kemi një hetim të ndarë, se kemi 1.5 milion euro të cilët do duhesh të shpërthoshin për fermerët shqiptarë.